A do të rriten çmimi i fluturimeve? BE, kompanit s'mund të rrisin çmimet. Komisioni Evropian ka sqaruar se kompanitë ajrore nuk lejojnë të rrisin çmimin e biletave pasi pasagjerët i kanë bler ato, pavarësisht rritjes kostove të karburantit si pasojë krizës në lindjen e mesme. Sipas Brukselit, çmimi i një bilete duhet të jetë përfundimtar dhe të përfshijë të gjitha tarifat e detyrueshme ndaj çdo pagese shtesë, pas rezervimit bie ndesh me rregullat e BE-s. Reagimi vjen pasi kompania ajrore spanjolle me kosto të ulët Volotea aplikoi tarifa shtesë deri €14 për disa pasagjerë, duke argumentuar se çmimet e karburantit janë rritur ndjeshëm. Kompania tha se verifikon çmimet e karburantit pak ditë para nisjes së fluturimit dhe aplikon tarifa shtesë ose rimpulsime në bazë të luhatjeve të tregut. Ndërkohë, Organizata Spanjolle e Konsumatorëve ka kërkuar nisjen e një hetimi ndaj kësaj praktike. Komisioni Evropian rikujtoi gjithashtu se pasagjerët kanë të drejtë për rimbulsim ose alternativa udhëtimi në rast anulimesh. Në javët e fundit, disa kompani si Lufthansa, British Airlines dhe KLM kanë anulluar fluturime për shkak të kostove të larta të karburantit. Megjithatë, BE thekson se rritja e çmimit të karburantit nuk përbën arsye të vlefshme për të ngarkuar pasagjerët me tarifa shtesë pas blerjes së biletës.